unë thash kush persona do më thonë që mendojnë ose tentojnë që në 2024 të vilet prona tjetëri të arrojnë se gjithë në burë dëshme. Nuk kam për të falë asë njëri. Asë nuk du konflikt se jemi në 2024, por që në telefonata dhe mamë për në kam thonë që se do vi puna dhe do konfliktojmë se të hokën së ta merë do të njëri jam, më thonë se. Si e në njërës të maru më se të umë. Okay, unë jam Endri Karapici dhe kemi një promë borsh që është bashkëpronare, është dhe mamaja ime, që është Melita Karapici ose Dafa dhe Xhelili. Pra, kjo tokë është në mbiemrin e fisit Xhelili. Është një tokë që është diku ke gati 2000 metra katror, që është via e parë bregdetare, dhe pastaj është dhe pjesa mbrapa që është 19 hektar, që atë e kemi me vendim apelit formës prerë. Tani në datën 22 na informojnë që kam filluar punime me rrethimin e pronës. Kush i ka nisur punimet? Me datën, një person aty në gjithë që ne kemi bërë denoncimin, i cili quhet Kristi Ceka, dhe pretendon që është prona aty. Kur ne jemi, do me thonë në që të të sjarojnë në vitin 2000, kemi marrë dhe vërtetimin ipotekor, se në atë kohë ajo jepe vërtetimi ipotekor. Momentalisht jemi që në SHK ne kemi në është aprovuar dhe RF3-shi, pra nga pronë me vërtetimi ipotekor të kaloi në pronë në pasurit paluajshme, dhe jemi pritet a SHK-s që do 21 dit punë kalendarike që të të përgjigje për këtë aplikim. Me datën 23, jemi paraqitur në policitë i marës. Dhe më thonë, është paraqit daja. Me datë 24, kam shku dhe unë, pra në është dash një dit që të në meri denoncimi. Me datë 24 në është bërë denoncimin në është pranuar. Dhe pastaj, dhe më thonë, pastaj date, unë kam pas dhe komunikime me shefin aty të zonës borshit, me një që quhet Çajupi, dhe gjatë gjithë kohës që më thote, dhe më thonë thote që nuk po vazhdojmë punimet, ku ndërko unë shifja me dron, ngreja dron aty, dhe shifja që punimet vazhdojmë. Dhe problematika që ka marë zidhje, ka qenë ditën e premte, që i bitë data 6-5 qeshorë, mbas 2 ditësh ku unë jam ankuar tek AMP-ja, pra autoritetin mbikëqyrjes policore. Ditën e premte është bërë masi ka ndërryer AMP-ja, ju është quar dhe informacioni i KMT-s që po bëhet një ndërtim pa leje, ju është quar një kërkes për të ndim për prishje, pra në këto 30 ditë para se të ndërryte AMP-ja, ne në ashton është që kërkesa ke i KMT-ja, që jemi gënyu që nuk është që nga i MT-ja i marës. Nuk është që asë edhe një loj kërkese ose ndimes që të kërkojnë nga i KMT-ja i përgjithshme. Shumë ndimes. Cilë është problemi tani? Kanë filluar është stopuar? Tani, momentalisht do me thonë, vetëm nuk e di për zotin, vetëm po duhet t'i thonë duhet t'ishte bo me koha arrestimi personit. Po vetëm t'i thojmë burgut hapu, a më kupton, s'kanë zgjidhje tjetër. Dija është të zgjidhje të shështja në punë ligjore, nuk jemi këtu për... Normalisht të zgjidhje në rrugë ligjore. Përsa ko pas ka reaguar AMP-ja, atërë jo, pritën në procedurat e tjera. Realisht, do me thonë realisht, ne një muaj, do me thonë jemi talur. Unë si qytetarë që kam i jam anku, jam talur, qof nga IMT-ja e i marës, qoftë nga organet, nga shefi borshit, kur më thuaj nuk po vazhdojnë punimet, kur punimet vazhdoheshin. Do më thënë, ndërkoj që juve ju thuaj që janë dalur veprimet atje? Unë shifja me dronë që jetë. Zotria kishte bot një tent që quhet, do më thënë, nga informacionit që kam, punim me pirgolat quhet. Dhe zakonisht këto lloj, do më thënë, këto lloj strukturash me kështu pirgolate, janë që përdoren për kapanonet ose që i përdorin dhe këto timatës. Tani kemi bërë dhe një ankes, do me thënë që është marë shqyrtim nga provoria. Kam që dhe një kërkes tek BKH-ja, sepse unë kësaj gjë dhe i shkoj deri në fund. Jo vetëm me atë personin, po dhe me gjithë punojësit aty. Kush nuk ka respektu procedurën, kush është tallë, kush ka qenë bashkëpunëtor aty që për uzipim prone, do i shkoj deri në fund, gjithë.
Mante, po nuk kësa interviste, çfarë apeli keni për organet legjislatuese? Unë du më kërkoj që me mënyrë urgjente të ishet rrëtimi dhe të prishet pjesa e ndërtimit që zotëria ka bërë në toktime pa leje. Sepse ne këtu në Tiranë, se unë jetoj në Tiranë, një pengjere po të hapim pa leje, të vinë të arrestojnë, dhe gjo që nga ka ndodhë. Vite më përpara që se binim arrestoheshim se s'kishim ndërtim, leje ndërtimi, a më kupton për i pengjere, që e ngushtoj ose zjeroj pak. Ti tani në një top, gati 2000 metra katror, fillon e rrethon, dhe fillon ndërton, dhe gjithë mbyllin syt, qa ti them unë kësaj? Nuk është puna jam unë pronari, apo jetë ti, apo kush është. Puna është zotëri kush leje ndërtimi. Kur një person nuk ka një leje ndërtimi, si nuk arrestohet? Si nuk ndalojnë këto punime? Si nuk e prishin? Qa ti kërkoj më unë? Unë kërkoj, do me thonë, këthimin e pronës gjendje fillestare. Këtë kërkojtë.